E pra të nderuar miqtë e mi, ja ku po takohemi sërish me mua Tirona Lilin pikërisht këtu në kanalin Monitor TV. Këtë herë për t'i dhënë një vëmendje marrëdhënies së Ledion Liços dhe Sara Hoxhës. U përfol, u tha çfarë s'u tha, u shkruajt për to dhe çfarë ndodhi me to. Tituj bombastik, tituj gjigant, tituj që në fakt po na trëmnin kur ne i lexonim. Ledioni dhe Sara të ndarë. Por që, siç duket, e vërteta qëndron krejtësisht ndryshe. Prej kohësh në media dhe rrjetet sociale po përflitet për një krisje në marrëdhënien mes Ledion Liços dhe drejtueses së Top Channel Sara Hoxha. Edhe pse çifti nuk ka reaguar publikisht, disa detaje kanë shtuar dyshimet për një ndarje të mundshme. Një situatë e tillë ka ngjallur interesin e madh të publikut, duke i bërë ata të spekulojnë mbi arsyet e mundshme të kësaj krize në martesën e tyre. Së fundmi, vëmendja e publikut është përqendruar tek një element i vogël, por shumë domethënës, unaza e martesës. Kjo mungesë e dukshme që ka bërë që fansat të pyesin veten nëse ndarja është e vërtetë apo është thjesht një thashëthem. Në edicionet e kaluara të Big Brother VIP Albania, Ledion Liço është shfaqur me unas në dorë, ndërsa këtë sezon unaza mungon. Ajo gjë ka nxitur reagime dhe spekulime të shumta. Kjo situatë ka bërë që ndjekësit të ndihen të shqetësuar dhe të kërkojnë më shumë informacion rreth marrëdhënies së tyre. Një tjetër aspekt që ka tërhequr vëmendjen është mungesa e postimeve të përbashkëta apo paraqitjeve publike si çift. Dyshja kanë 3 fëmijë së bashku dhe mungesa e aktiviteteve të zakonshme familjare ka ngritur më shumë dyshime për ndarje të mundshme. Në këtë kontekst, është e rëndësishme të theksohet se marrëdhëniet e njohura publikisht shpesh përballen me sfida të mëdha. Çifti që ka qenë një model që shumë të rinj e kanë dashur dhe e duan, tani duket se po kalon një periudhë shumë të vështirë. Fansat e Ledionit dhe të Sarës janë të shqetësuar dhe shpresojnë që çifti të gjejë një zgjedhje për problemet e tyre. Kjo situatë ka nxitur një diskutim të gjerë në rrjetet sociale ku shumë njerëz shprehin mbështetje për ta dhe shpresojnë për një rikthim të tyre si çift. Me kalimin e kohës do të jetë interesante të shohim se si do të zhvillohet kjo situatë. A do të reagojnë ata përfundimisht dhe a do të sqarojnë spekulimet për to? Ose ndoshta do të vazhdojnë të mbajnë heshtjen duke lënë fansat të spekulojnë për të ardhmen të tyre. Tani, unë mendoj që Ledioni dhe Sara janë si kokra e mollës, sepse po të mos ishte Ledioni dhe Sara bashk, nuk do të ishte Big Brother i këtë vit, nga që nuk mundet një çift i ndar, domethënë në historinë tonë shqiptare, sepse në qoftë se Ledioni i divorcuar do vazhdon me Sarën, domethënë atëre vazhdon për interesin e tij. Në qoftë se ka patur ndryshim të unazës, gjë e cila në fakt u përfol shumë. Ndoshta Ledioni edhe ka bërë me Kastile, që sepse e di psikologjinë e mediave dhe të shqiptarëve dhe thot menjëherë do bëhen tituj gjigant dhe kryesor, dhe nuk ma merr mendja që marrëdhënia e tyre është e shkatruar. Mendoj që ato janë jashtëzakonisht të lumtur, janë jashtëzakonisht happy, janë jashtëzakonisht të gëzuar dhe po e ruajnë dashurinë e tyre siç është kokra e mollës. Dhe mendoj që këtë dashuri do të vazhdojnë edhe më të lumtura në ditët në vazhdim. Nuk besoj as pak në fakt që çifti është ndar dhe jam i bindur që të gjitha këto janë thjesht lajme që ato i përdorin për marketingun e tyre.